Jo është për shtatë raporteve që janë krijuar në ndërkohë si pasojë këtyre investimeve. Në vende të tjera më në aspektin ekonomik ka pas transfer. Por ato nuk janë definuese, marrëdhëniet ekonomike nuk janë definuese. Sakt. Do të thonë. Edhe këtu tash partitë politike dhe forcat të tjera kanë luajt sindikatat sektorit civil dhe kështu me radhë, konsideron do të thotë si faktor që i ka qenë martati faktor të ndërmjem ose forca të ndërmjeme, të cilat ndihmojnë në përcaktimin e qëllime fundamentale politike dhe unitetit politik. Këto tashi, në ajo liber argumenton, shkencërës dhe kjo, që do të delë, që thashtë si monografi, si tekst universitar, dhe atë e kam thonë edhe në shkrimi që ju e pas këtë lezuar, që u botu në koaditore pak ditë më parë, dhe që është edhe pjesë përgjithësisht diskursit cilin angazhmonit tim, është argumenton, do në thotë që në marveshjet e Bruxellit dhe Ohrit, ka një prerje cezarike, shkputje me 2013 dhe 2015. Qka ka ngell prej 2013 dhe 2015? Ka ngell vetëm ona procedurale e formimit të asociacionit të entitetit. Nuk mund është mi thonë të shizë për asociacion. Në, si pas memoareve të Catherine Ashton, lufta është villua në 2013 me sasaj do të quatë asociacion apo bashkësi. Nuk është qështje semantiko, qështje substanciale, sepse bashkësia në nënkupton një koezivitet të matnal të organizimit politik të një entiteti. Asociacion është i shlir, dhe zakonisht asociuat me entiteti që nuk jenë të natë një thëmë nga drejta publike, ose shtetërore, që është që u dikur, ose si quatë sot në drejtën Gjermone. Dhe tashi, gjykata kushtetuese nuk ka pasur objekt kontroli marrëveshjen e 2015-s, por pyetjet që janë bërë ish presidentes Zonis Yahjaga. Me ata gjykim, është lënë në fuqi detyrimi i formimit të asociacionit vizë bashkësisë, pa u caktu për mbajtja. Gjykata kushtetuese në akë gjykim, që ka qenë dhe është detyrim, jë vëdhemi qeveris, po i gjdo kujt është dash me qenë, gjdo kush që është skoqare pa qenë, do thotë, sa është detyrim kushtetus, përveç që është edhe detyrim ndërkombëtar. Oshë kushtetus, e akëgjukimi që kohës kushtetus, është i barabart me kushtetutën e Republikës qëllën e interpretoni. Një pjesë të atyre dispozitave ka të regun mirë me enumeracion negativ që i thëmë ne juristat, që ka nuk duhet me obo. Dhe ka thonë aja që është nuk mund nën kupton uzurpim ose ushtim të kompetenze nga drejta publike. Kështu që efektivisht, dispozita e 2013-ës është precizu. Kur gjithë tjetër mon përmbajtje 2013-ës dhe 2015-ës nuk eksiston. Shka eksistu deri në 2023-ën. 2023-ën jënë lidhë dy marveshtje, të cilat e Ohrit, e Bruxellit, dhe aneksi Ohrit, të cilat e kanë krijuar. Gjithmonë po flasë me letra, po flasë... Veshpak, ajde ta tentojmë të asbërthejmë dy gjera edhe t'ja përregjis pa kohë. Nësë është e mundshme marveshën e Bruxellit në e vendosë në led, e ndërko t'a lidhë tabletin me dalje. Po mendoj që kjo është ma së leti. Nëse tableti lidhët me dalje, që është vendimi gjykatës kushtetuese, apo? Po. Kërkesa deklarote pranushme. Po. Konstatohet që asociacioni slash bashkësia komunave me shumicë serbe do të themeluhet, kjo është para po me marveshën e poshtë, që është marveshja e prillit 2013-ës, e ratifikuar, që i bjen 2/3, Kuvendi i Republikës Kosovës dhe shpallur nga presidentja, deri qëtu s'lun. Mandej konstatohet që parimet si që janë elaboru tek asociacioni slash bashkësia komunave me shumicë serbe, te parimet e përgjithme që është marveshja 2015-ës, deri qëtu ku jom ka e nënvizoj, nuk janë në përputhshmëri me frymën e kushtetutës, edhe mas në hinë në një 3 paragrafi, një edhe kapitullin 3 që kanë të bëjnë me drejtat. Pro, ajo me pak fjallë është... Asociacioni është obligim ndërkombëtar... Zdiskutuar për e... ...pej 2015 e definume. Kushtetus, ndërkombëtar ka qenë. Edhe kushtetus është pej 2015. E ta shtojnë marveshja e... Dhe ta shi... Bruxellit. Dhe ta shi, mas 2015-ës... Kretë pushtetarët e Kosovës e kanë pas një dokumentor, një akëgjykim, i cili është dash me shërby si dhëzus në dialog. A kuptën? Kjo të shi, shikojmë. Kjo, mas pari, cila është, që thëmë,